javë më parë në mediat botërore dhe ato të vendit u shkruajt për një djalë me origjinë shqiptare me autizëm, por që rrezikon një burgim të përjetshëm. Ai është 18 vjeç, quhet Arion Kurtaj dhe sot po përballet me akuza të rënda. Mediat thonë se ai nuk është në gjendje të përgjigjet në gjyq. Vuan një fazë të rëndë të autizmit, por është talent në hakerim. Ka zbërthyer disa kode të disa kompanive përfshir edhe telefonin britanike e më pas këto të dhëna janë përdorur nga një grup i krimit kibernetik. Këtë lajm që na ka bërë jo pak përshtypje do ta diskutojmë sot me dy të ftuarit tan. Ata janë Ermand Mertenika, inxhinier biomjekësor. Përshëndetje, mirë se vjen në Living Room. Përshëndetje, kënaqësit jam pranjosh në Vision Plus. Një vit të mbarë të uroj. Faleminderit gjithashtu edhe unë juve. Dhe Ersilda Dyrmishi, logopede. Përshëndetje, mirë se vjen në Living Room. Mirë se u gjeta. Të uroj një vit të mbarë gjithashtu. Dhe për ju. Do të shohim këtë material për Arion Kurtaj dhe kthehemi në bisedë. Psikiatrik dhe nëse e humbet gjyqin, do t'jeti detyruar të qëndroj aty deri në fund të jetës së tij. Nëse e humbet gjyqin, ai do t'jeti detyruar të qëndroj aty deri në fund të jetës së tij. Ermand, kemi të bëjmë me një kriminal? Me thënë të drejtën, Brunilda, faktikisht kjo është një gjë shumë interesante aktualisht, sepse unë e shikoj aktualisht këtë pjesë si thik me dy prejsa. Në sensin që ky një 18 vjeçar, që tjetë, sepse të flasësh për një hacker, realisht, do thot hakerimi është një krimi organizuar, ose krim, do më thënë, krimi organizuar kompjuterik, që nuk arrije, do më thënë, është e pa mundur që të realizohet nga një person, i cili është pikërisht kuptohet, mund tjetë një informaticien shumë mirë, që mund tjetë i gjuhë programimi në mënyrë perfekte, dhe të funksionojë në mënyrë atill. Pra unë e shikoj në një farë mënyrë, okay, ky mund të ketë qenë pikërisht pjesë e një grupi kriminal. Dhe më thënë, në cybercrime group, nëse që kishe përmëndur një, e kishë nëzirë dhe mediat, dhe New York Times, apo dhe Guardian, po, mediat më serios dhe ndërkomtare. E një grupi kriminal kibernetik dhe The Frosters, se si quhej. Edhe të hakosh apo të vjedhësh kodin e programimit të një gjuhe, në një mosh ka ishte tjilë, më më duket shumë me çuditshme, por edhe është edhe arrirë, sepse mund përshijet edhe tek pjesa e genialitetit personit. Në sensin që e ka pasion, ka studiuar vetë, etjere, etjere, dhe është integruar ose është, dhe më thënë, dhe induktuar, pikërisht për nga grupet kriminale. Por në një anë nuk e shikoj, dakord, kjo është njëra. Në anën tjetër unë shikoj pikërisht për një side effect tyre korporatave të mëdha, këto international corporates që funksionojnë, domethënë kanë një emër, siç është Nvidia apo GeForce apo Microsoft që ishte, që ku është realisht mbi pikërisht për ajo e çuditshme, ku është sistemi i tyre protektiv, domethënë që të mbrojnë rrjetin e tyre të IT-së brendshme. Pra është po ta shikojmë një diçka e çuditshme që vërtet edhe mua më ka të rrjedhur vëmendjen. Kjo pjesë domethënë duket që ka të rrëshur vëmendjen e çdo kujt si për disa arsye, sepse situata bëhet më e komplikuar, se ka që përmësojmë se ajo është me autizëm.
Ajo që mua faktikisht më interesoi, domethënë është kjo pjesa e kësaj, sepse ti je një hacker, domethënë do thotë që je ti je një subjekt ose një person me një uri shumë të mirë të ngjyrës informatikës, programimet gjuhën C ose Borland C ose C++, apo siç janë Java apo Python, është që ti mësosh duhet bësh një shkollë vetëm mbi këto. Dhe më pas, nëse edhe mund të ke studiuar vetë këtë pjesë, domethënë, edhe ti të bër ti të bër pjesë e një grupi kriminal hakerimi, cybercrime grup, grup kibernetik, edhe të arrij pikërisht pra që të hakoj këto sisteme ku çdo korporatë e madhe ka sistemet firewall që ne themi, muri zjarrt, gjatë të cilës nuk lejon as një mënyrë që të bëhen pikërisht pra ndërhyrje në rrjetin e brendshëm. Sepse unë i them për shkakun, nëse korporata më e madhe botërore Cisco sot e mbrojtjes së rrjeteve të IT-s, nëse pikërisht këto kompani hakerohen, u është Cisco. E qartë, me pra, gjithë kjo... është, do me thënë, është habitshme. Nuk është e pa njohur si skem, kur janë kompanitë e mdha, ndodhë funksionon, por ajo që me bëjt... Ndodhë që i rekrutojnë edhe i punësojnë këta njerës të cilët e kanë këtë lloj genialiteti dhe ata vet hedhin një virus dhe presin që cili është personi unë që do që ta dekriptojnë që ata ta punësojnë. Por ka dhe diçka tjetër, do me thënë, interesante para se që që ta them këtë pjesë, sepse të bësh një hakerim në një sistem ose në një rrjet kompjuterik, do të thotë pikërisht pra që ti është organizuar, por nuk që një person që ti jetë brenda ose pjesë e korporatës, që ti japi një informacion caktuar, qoftë një password, qoftë një encrypted ose diçka tjetër, një të thënë caktuar, që grupi mund të depërtoj për të marrë informacione. E kuptova, pra po thua që është për te genialitetit që diskutohet. Unë mendoj që për këtë djalë apo jo, është për te kam një farë sigurie që po. Në fakt, shumë fëmijë dhe më pas adoleshent apo adult në jetën e tyre të rritur, që janë të diagnostikuar me çrregullim të spektrit të autizmit, flasim që kanë shumë nevoja, se kanë shumë nevoja bazë të cilat u duhet shumë punë që ata të rikuperojnë. Por ndërkohë, pavarësisht atyre nevojave që ata kanë, kanë dhe aftësi që janë shumë të mira në fusha të caktuara. Zakonisht janë në matematikë, janë në arte, edhe në punën tonë të përditshme në fakt, shumë fëmijë le të themi që akoma nuk kanë arritur nevojat e tyre bazike, kanë arritur që të zhvillojnë shumë disa aftësi të tjera që për njerëzit e tjerë po rreth janë të çuditshme. Do të thonë një fëmijë i cili nuk mund të flasi një fjalë ose një frazë të thjeshtë dua ujë apo dua bukë tek gjërat më bazike, mundet për të kënduar për shembull një këngë të gjithë refrenin e saj, nga fillimi deri në fund, intonacion e tjera me radhë, ose një fëmijë tjetër i cili e ka të vështirë për të mbajtur lapsin për shembull për të shkruar një shkronjë apo një numër, mund të bëj piktura shumë bukura. Pra shfaqin botën e tyre me anë të pikturës. Jo të gjithë, por mund të ndodhë që këta personat e cilët janë në spektrin e autizmit mund të kenë një aftësi shumë të zhvilluar në një fushë të caktuar. Po. Megjithatë, nëse dikur këta persona e shfaqin aftësinë e tyre kryesisht në fushat e artit, në pikturë, në instrument, në kanto dhe ne në këtë mënyrë kemi njohur disa prej mjeshtrave më të mëdhenj në botë, kohët me sa duke e tërmand ka ndryshuar, sepse tani këtë gjë e bëjnë nga dhoma e tyre e shtëpisë dhe shfaqin këtë lloj genialiteti. Unë faktikisht duke pasur parasysh një farë prej disa vitesh, ai nuk bëhet talent në piano apo në pikturë, por këto, bëhet talent në hakim. Këto pacient autik ose këto fëmijë që janë autik realisht, ajo që më ka bërë mua përshtypje edhe gjatë hulumtimeve të mia, qoftë edhe një analize që aktualisht unë edhe kam lexuar, këto karakterizohen pikërisht pra nga një IQ pak e çuditshme desha toja. Domethënë një IQ e lartë. E kanë, ashtu është? Që do të thotë? Të disa raste, në dëgjojmë pak edhe profesionistën dhe e zhvillojmë bisedën. Në disa raste, individet që janë me autism kanë një koeficient inteligjence sa njerëzit e tjerë normal, ose dhe më të lartë se sa personat e tjerë. Flasim për sindromin Asperger, për shembull. Por, në raste të tjera, pjesa e çrregullimit të spektrit të autizmit, zakonisht ka edhe një vonesë mendore. Por, në rastet e Asperger, kemi një funksionim më të lartë se sa jo normalja. Po, në rastin Arion Kurtaj, kemi të bëjmë me sindromën Asperger apo jo? Në fakt, me sa shkruaj, ishte një autizëm i rëndë dhe është pak e çuditshme, sepse nëse kemi diagnozën e një autizmi të rëndë, do të thotë që individi ka nevojë për shumë mbështetje thelbësore gjatë gjithë jetës së tij, flasë edhe për jetën e rritur apo për të arritur pavarësinë e tij, por ja që ka zhvilluar shumë mirë këtë pjesën tjetër. Në bazë të një logjike që mund të analizoj, krahas doktoreshës, domethënë që është më detajuar tek pjesa ose tek profili i saj, nëse ne do kalojmë tek një eksperiencë ose më saktë tek një koncept ose sferë bioteknologjisë dhe bioinxhinierisë. Mund të themi që çfarë dhe kam lexuar që jo të gjithë njerëzit në përgjithësi
autik, ose fëmijët autik, karakterizohen pikërisht pra edhe nga një fenomen që është konceptin, ose më sakt, kjo IQ-ja këtyre që kanë koeficientin inteligjencës që kanë, kryesisht e kanë, jo të gjithë, po një pjesë e mirë kanë të lartë. Kjo varet pikërisht edhe vetë nga biogeneza ose nga psikoneurotika. Ne i themi pikërisht pra matricë neuronike ose matricë nervore. Nëse një pacient ka një inteligjencë lartë, do thot pikërisht pra që dendësia e neurotransmetuesve, edhe dendësia e matricës neuronike është shumë lartë. Që do thot, sa më shumë të kaloj informacioni, ose këto neurotransmetuar nga një sinaps tek një tjetër, dhe sa më mati dendësia, aq më shumë pikërisht pra është aftësia e një subjekti ose aftësia e një personi që të thithë gjërat e ti mendoj gjërat më shpejt. Pra është një fenomen që ne në bioteknologji dhe mund ta konsiderojmë, domethënë një arsye të tillë të një personi, të një fëmijë apo të një pacienti, sepse këtë rast mund ta quajmë një pacient, megjithëse karakterizohet nga një patologji e caktuar. Dhe ideja është duke pasur parasysh që ka këtë lloj inteligjence, domethënë sepse të merresh me programime, të hakerosh, kemi të bëjmë me subjekt ose individ që kanë IQ shumë të lartë. Dhe aq më tepër strategji në rastin e Rockstar Games, që është Real GTA, ku gjithë kemi luajtur kur kemi qenë vegjël, por asnjëherë nuk na ka shkuar mendja që të marrim kodin ose gjuhën e programimit minutazhi që loja ka. Pra, imagjino çfarë aftësie ka pas, domethënë ky pacient që në këtë moshë që ka, ne dishim të luanim po jo, më tej, po. Të marri 90 minuta gjuhë programimi apo skriptet që ka kjo gjuhë, që pikërisht kjo korporata ose kompania Rockstar Games që ka bërë këtë Real GTA, Real GTA, ka dashur vite ta krijojë. Por në rast thuhet që ai është përdorur nga një grup. Ai është përdorur, por pa njohurinë e atij nuk mund të përdorej. Pra, kishte ka një njohuri caktuar që të përdoret. Do më thënë, nëse do marrim një person i cili, okay, mund t'jetë i aftë, ose talent, ose që mund t'jetë genius, geni, nëse ky ka informacion dhe ka njohuri në fushën e programimit, ky mund përdoret shumë mirë. Për qëllime, keqbërje. Jo vetëm për të vjedhur kodin e lojës, apo edhe për të tjera, për të hakuar një sistem bankar. Në qoftë se i hidhi një sy forumeve të ndryshme në vende të ndryshme të botës, të cilët komentonin mbi rastin dhe ishin të panumërta komentet, hidhej edhe hipoteza që vendimi që po merret për Arionin, për këtë djalë, në fakt është një formë rekrutimi në këtë rast nga shteti, që shteti po bën për ta përdorur për aftësitë dhe genialitetin që ai ka. Pra, nëse deri në këtë moment mund të kenë qenë hakerat, ata që e kanë përdorur, tani ndoshta po ndodh një formë tjetër e të rekrutuarit nga shteti. Shikon, do njëra aftësi që zotëron, edhe në momentin që ti mund t'i kërkosh të një individ ose mund të bësh shumë punë, do njëherë nuk ndodhin. Dhe ndodhin në këtë rast, që vinë do njëherë dhe shumë natyrshëm të kë individi. Unë mendoj, do me thënë që kjo është situatë shumë e vështirë që të përdoret, do me thënë në mënyrë oficiale për qëllime mirëbërje, sepse në dakord, këto pacientët autik kanë, si që përmëndëm, koeficient inteligjencat lartë, por është ajo që kemi qështin e logikës edhe qështin e disiplinës. Nëse nuk janë të logikshëm, ashtu si duhet të formuar, edhe nëse nuk janë të disiplinuar ashtu si duhet, i bi që mund të dalin jashtë kontrolli situata. Është qartë. Kështu që unë mendoj që është shumë e vështirë që këto subjekte ose këto individ të përdoren në mënyrë zyrtare të rregullt për qëllime beneficiare ndaj mbrojtjes apo ndaj sistemeve të IT-së etj. Mendoj domethënë shumë skeptike që që pacientë të tillë ose të ngjashëm të përdoren për qëllime oficiale. Pse bëri kaq buj, pse u komentua kaq shumë, pse u mediatizua kaq shumë ky rast? Se nuk besoj të jeti vetmi. Unë mendoj është gjë e veçantë, është diçka e veçantë që ka ndodhur. Domethënë është gjë si mund ta themi që një pacient autik në këtë moshë të bëjë të mundur marrjen e kodeve ose më saktë vjetjen e kodeve të Real GTA-s. Sa ishin disa elemente. Edhe të pari diagnoza që ai diagnoza, sepse njerëzit diagnonisht fokusohen më tepër tek vështirësitë që ka sesa tek gjërat e mira që individi bën. Po, mosha?
Mosha është e para, se është çuditshme, një moshë e tillë, ti jesh programuar sa që mirë, unë shikoj, domethënë, tamam, nuk ke pasur një. Sa që mirë, duhet të thënë. Pikërisht, domethënë, unë mendoj që është diçka e veçantë, prandaj edhe kjo ka marrë bum mediatik. Është diçka shumë e veçantë dhe për të diskutuar në një farë mënyre, sepse edhe skepticizmi apo problemi i këtij personi është që, thonë, nuk mendoj që ky mund ose më saktë mund të jenë zbuluar akoma rjeta apo grupi që ka qenë funksionar për të bërë këtë gjë, ose për të bërë hakerimin. Kur vjen inteligjencë shumë e lartë, ke qenë autodidakt në një sektor, kryesisht kompjuterat, IT-a, pasioni i tij. Ai është autodidakt, sepse edhe në sepse këto, deklaratën mendoj, që babai i tij ka bërë, unë mendoj që këto pacientë kanë bërë kompjuterin pra, për të shkruar me kompjuter, për të argëtuar me kompjuterin. Unë mendoj që këto pacientë janë introvert, duke bërë këto gjëra. Janë dhe introvert, domethënë kanë një lloj, si mund të themi, karakteristike të veçantë emocionale. Që gjithmonë duan të tërhiqur, duan të rrinë vetëm, por që kjo pjesë ka vështirësi për të bërë shoqëri, kanë vështirësi për të hyrë në komunikim, për të mbajtur gjallë një bisedë, flas për moshën adulte, ëh, duken shpeshherë sikur janë të hutuar në pasionet e tyre dhe nuk u intereson asgjë rreth e qarkë, ti mund të flasësh për një temë, ndërkohë që ai s'ka fare interes dhe vazhdon vazhdimisht për të folur për temën që ai ka interes. Pra, pjesa e rutinës dhe pjesa e interesit janë ndër gjërat kryesore që karakterizohet një person me autizëm. Por ai në këtë moment që ne flasim rrezikon një dënim të përjetshëm. Në aspektin ligjor, po, të hakerosh, po, do thotë që do të thonë pikërisht dënimi është maksimal, po, sepse ti ke të bësh pikërisht me access controllet të palishme. Në rastin tjetër që është pacient autik, përsëri është thik me depresa, pra jemi është si puna e saj që nuk di, edhe drejtësia vet nuk di se si të veproj me plus, të pacientin. Ndryshimi i rutinës do të jetë goxha problem për të, plus edhe flitej që gjatë kohës që kishte qenë në burg, pjesën e parë, domethënë sa po merresh pjesa e dënimit, kishte pasur goxha sfida. Sepse në momentin që një person me autizëm del nga rutina e vet, ka goxha problematika me pjesën e sjelljes. Sepse ai po del nga ajo rutine dhe kjo rutinë i shkakton goxha ankth, stres dhe duan goxha pastaj faktorë. Ai sapo diskutohet për këtë person që nuk do të dalë në gjyq sepse nuk mund ta përballoj, nuk mund të artikuloj, nuk mund të flas, të mbroj veten e tij. Ersilda, si mund ta dallojnë prindrit në qoftë se fëmia e tyre i spektrit të autizmit ka një aftësi të veçantë edhe ka një talent të veçantë? Në fakt, është pyetje shumë e bukur dhe do të pëlqente goxha që të flisja në lidhje me në këtë aspekt. Shumica e prindërve në fakt që kanë fëmijë të diagnostikuar me autizëm, më së shumti përqendrohen tek pikat e tyre të dobta sesa tek pikat e tyre të forta. Kjo për shkak të mungesës së informacionit, për shkak të kushteve ekonomike etj. Me radhë, dhe shumica përqendrohen vetëm që fëmia e tyre të fitojë disa aftësi bazike të tipit si të ushqehet në mënyrë të pavarur, si të flasë fjalët e para, si të kuptojë, duke i lënë pas dore këto aftësi të tjera që në fakt për ata janë aftësi shumë madhore dhe mund të bëhen profesionistë të vërtet në këtë fusha. Në punën tonë të përditshme, në fakt, shumica e prindërve shpeshherë dhe refuzojnë që të ndjekin këto pasione, këto hobi kaq të mëdha të fëmijëve të tyre për shkak të pamundësisë që kanë. Gjithsesi, prindër të kujdesshëm apo fakti që mund të kenë mundësi për të ndjekur fëmijët e tyre është diçka e cila bie në sy lehtë. Pra, përveç atyre vështirësive që sërish janë të dukshme për personat e jashtëm, për familjarët, për profesionistët, edhe ato pika të tyre të fort apo aftësi që ata zotërojnë, sërish janë shumë të dukshme. Ka prindër pasaj që i dëgjojnë dhe realisht drejtohen për të marrë ndihmë për këto fusha që fëmia vërtet ka nevojë, sepse ajo ndihmon edhe për të zhvilluar për ato pika të dobta që fëmia në të vërtetë i ka vështirësi. Edhe sepse pjesa më e madhe e prindërve të cilët kanë një fëmijë të diagnostikuar me autizëm, merakun dhe shqetësimin më të madh kanë se çfarë do të ndodhë me fëmijët e tyre pasi ata të mos jenë dhe prandaj duan që të fitojnë këto aftësi. Faleminderit shumë që u ndalët sot në Living Room-in e Vision Plus. Ishte një kënaqësi që ishim pranë jush për këtë diskutim interesante. Faleminderit shumë, një vit të mbar ju uroj. Edhe për ju. Shkojmë në një hapësirë publicitare.